Të nderuar zoti ambasador, të nderuar pjesëmarrës, është e disata herë që zhvillohen ceremoni për donacione, ndaj më lejoni të shpreh mirënjohjen time për mbështetjen që qeveria gjermane nëpërmjet ambasadës në Tiranë, policisë federale gjermane dhe gjithë agjencive të zbatimit të ligjit që i kanë dhënë dhe po i japin policisë së shtetit. Donacionet e dhëna më parë dhe ky sotmi janë shumë të rëndësishëm për ne. Janë vlerë e shtuar në punën tonë të përditshme, pasi shërbejnë në rritjen e efikasitetit të punës dhe rezultateve të policisë kriminale dhe asaj kufitare. 14 automjetet dhe 3 setet SmartDeck me vlerë totale 305.000 euro janë një ndihmë konsiderueshme për punonjësit e policisë kufitare, pasi shërbejnë në rritjen e performancës në drejtim të kontrollit të kufirit, parandalimin dhe goditjen e krimeve ndërkufitare. Rinovimi i flotës së policisë së shtetit me automjete të reja dhe cilësore siguron një lëvizshmëri të shpejtë, efikase dhe njëherazi përmirëson kushtet e punës dhe të shërbimit të punonjësve të policisë së shtetit. Bashkëpunimi me agjencitë ligëzbatuese gjermane është rritur në fusha të ndryshme si trajnime, asistencë teknike, mjete transporti, pajisje e materiale të ndryshme për policinë kufitare dhe forcat speciale e të tjerë. Me këtë rast, vlejmë dhe disa fakte. Për periudën 2017-2021, janë bërë donacionet të ndryshme që e kalojnë vlerën 305 milion lekë të reja të destinuara si më poshtë. Dhurimi 102 automjeteve, nga të cilat 21 mjete për strukturat e drejtorisë qendrore hetimore, 81 automjete për strukturat e policisë kufitare. Kompletimin e strukturës së drejtorisë hetimore qendrore dhe strukturave të policisë kufitare me pajisje për kryerjen e operacioneve speciale dhe kontrollin e kufirit. Pajisje për njësinë antieksploziv, njësinë snajperave, njësinë vëzhgimit dhe për repartin special RNA. Dhurimin e një mini laboratori modern për komisariatin e policisë kufitare në Rinas për ekzaminimin e dokumentave të udhëtimit. Trajnime të ndryshme me tematik taktike dhe operacionale për zgjidhjen e situatave të pikmarrjes, ndjekjen, survejimin e antenuar dhe arrestimin në zona rurale dhe interurbane të persona në kërkime të tjerë. Policia Federale Gjermane është një ndër kontributit më të mëdhenj në operacionin Western Balkan 2019-2021 të Frontex në vendin tonë. Aktualisht, ekspertët gjerman të atashuar pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit po bashkëpunojnë me ekspertët e policisë shqiptare dhe janë në fazën e fillimit të trajnimeve të forcave speciale. Bashkëpunimi me Policinë Federale Gjermane ka qenë shumë i suksesshëm edhe në shkëmbimin e informacionit për verifikimin e identitetit të shtetasve të ndryshëm dhe ripranimin e menjëhershëm të shtetasve shqiptar që kapen nga autoritetet gjermane duke përdorur dokumenta udhëtimit të falsifikuara. Kontributi dhe angazhimi i oficerit ndërlidhës të Policisë Federale Gjermane për forcimin e marrëdhënieve me dy palëve dhe në sigurimin e mbështetjes logjistike që i është ofruar policisë shqiptare ka qenë mjaft i madh. Të gjitha ato që përmenda më lart tregojnë më së miri për mbështetjen e madhe që policia e shtetit ka nga partneri strategjik siç është policia gjermane. Mbështetjen e vazhdueshme dhe besimin e fituar nga partnerët, policia e shtetit e ka shfrytzuar dhe e përdor në interes të rritjes së cilësisë së shërbimit dhe të rezultateve në luftën kundër paligjshmërisë në tërësi dhe krimit organizuar në veçanti. Duke përfunduar, siguroj qytetarët se policia e shtetit është më profesionale, qartazi, e orientuar, e angazhuar dhe e vendosur për të luftuar krimin dhe paligjshmërinë, duke krijuar një ambient sa më të sigurt për ta, si dhe garantoi partnerët tan edhe agjencitë ligëzbatuese brenda dhe jashtë vendit për vendosmërinë tonë në luftën e përbashkët ndaj krimit të organizuar dhe terrorizmit. Ju faleminderit. Herr Generaldirektor, meine sehr verehrten Damen und Herren, I nderuar drejtori i përgjithshëm, të nderuar zonja dhe zotërinj, e kam për kënaqësi që sot kemi mundësinë të vijojmë bashkëpunimin gjermano-shqiptar.
Por gjithashtu do doja që të shfrytëzoja rastin që t'i uroja qeverisë shqiptare fat, fuqi dhe guxim në punën e saj dhe në vazhdimin e reformave. Dje pata mundësinë që të takoja edhe ministrin e brendshëm Çuçi. Lufta kundër krimit të organizuar është një ndër pikat kryesore të bashkëpunimit të vendeve tona. Për politikën gjermane dhe gjithashtu për autoritetet gjermane, është shumë e rëndësishme që të luftohet krimi i cili arrin edhe në Gjermani. Dhe sigurisht që bashkëpunimi dhe mbështetja për policinë e shtetit është një pjesë integrale e mbështetjes së kësaj lufte. Gjithashtu është shumë e rëndësishme sepse krimi ndërkombëtar mund të luftohet vetëm në mënyrë ndërkombëtare dhe ndërkufitare. Ndurimi i këtyre pajisjeve për policinë kufitare të shtetit shqiptar, por gjithashtu edhe për policinë kriminale është një shenjë e fortë bashkëpunimi që ne kemi për të luftuar mbi të gjitha migracionin e palishëm, por gjithashtu edhe trafikimin e lëndëve narkotike. Siç e përmendi dhe drejtori i përgjithshëm, dy nga automjetet shkojnë për sektorin e antrafiqeve, çka flet pra për një bashkëpunim shumë të ngushtë edhe në luftën kundër krimit. Këto automjete që po dhurohen do të ndihmojnë më tej për të përballuar sfidat që ka policia kufitare dhe gjithashtu për të forcuar akoma më tej flotën e automjeteve të policisë së shtetit. Pavarësisht kufizimeve nga pandemia, Gjermania dhe policia gjermane ka pasur mundësinë që ta mbështesë policinë shqiptare, ndër të tjera edhe me praninë dhe angazhimin e oficerëve gjerman në kuadër të misionit Frontex. Oficerja ndërlidhëse e policisë federale, zonja Andrea Geshke, është personalisht gjithmonë në dispozicion dhe e kemi sot gjithashtu për kënaqësi që këtë bashkëpunim kemi mundësinë që ta çojmë gjithashtu personalisht përpara dhe ta mbështesim. Ne duam që të vazhdojmë bashkëpunimin ton duke shtetur akoma më tej me pajisje të ndryshme, me shkërmbim përvojash dhe gjithashtu edhe me trajnime. Dhe duam gjithashtu që t'i rekuperojmë ato vonesa që mund të ketë sjell pandemia dhe virusi. Shumë faleminderit.